إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتاب العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. أما بعد، فلندريم بذل أفدريمت إتاكوين فتم الله عز وجل صلوات ذا سلامة يدروي محمد صلى الله عليه وسلم باش أذم شير أزود جل وعلا چون بيتا مبي فاميلن اتي مبي شوكت اتي سنچر بسنك ذا مبي جيتا تا چه پسوين دري ديتن اجوكيمت تنروا الله زر تنروا جماعت يمين هدبن اراضس تك سيكلي اي هدبه و مسيمه ذا پروسي نغا كشيلات e një njeriu të urt, Lukman Hakimit, të cilat këshilla gjigante dhe madhështore, ky burr i madh i ia drejtoi dhe i ia dha evladit vet djalit të tij. Jemi në këshillën e radhës të këshillat e Lukman Hakimit që i ia dha evladit vet, e ajo këshill ka të bëjë me një virtyt të lartë të moralit, me një gjë madhore, të cilën e don Allahu Azza wa Jall. Ajo është sabri, durimi. I tha Lukman Hakimi djalit vet: ja buneje, o djali jem, e kimi sale, fale namazin, o e mur bil ma'ruf, urdhra për të mirë, o e neha anil munker, ndalon nga kjeqja. Për këto kemi folë hytbet e kaluara, ndërsa në këtë hytbë është këshila, o sbire ale me e sabek, inë dhe alike min azmil umur. Dhe bëndurim, sabër në gjëra që së provu është njët, nga se një gjithë t'ilë është shumë e vlerë, shumë e çmuar, nuk është lehtë me bu sabër, po arrit e sabrin, kesh problemin nga Zoti Gjelle Uala. Andaj Lukman Hakimi ka dosh me i tregu e vladit vetë, që kjo jetë është me gjera pozitive, është me gjera negative, kjo jetë është me gzim, është me hidrim, është me hare, është me lot, është me mërzi, është e përzime jetë a kësaj dunjoje. Andaj ka dosh me i tregu që mi kalu gjithë këto punë, me pas sukses njetë, pa tjetër duhesh me pas sabër, nga se pas sabër nuk paramendohet as gjeneti e as suksesi në këtë dunja. Ju që kini ardhë gjuma, që kini lonë punën, jeni pastru, jeni vesh, kini humë kohë, u dash me bo sabër, u dash me anë gjami, me ngu hytëben, pasaj me shku pra më punë, krej këto punë, pra bëhen me sabër. Dhe sabër në Islam, kanë thonë djetarët, është tre loje. Loje parë është sabrin ndaj urdhëresave që Allahut ka urdhëru mi kry. Allahut e ka bo farz 5 herë në dit, me i falë 5 ku namaz, në gjami apo në shtëpi apo ku je. Dhe për të i falë këto 5 ku namaz, që s'kushtojnë ma shumë se 30 minuta brenda ditës, qka duhet me pas? Duhet me pas sabër. Njerëzit për punë, njerëzit për dunjo, njerëzit për sakrificë marë të parja, bojnë sabër, hajnë buke krypë, vetëm me bo një pare në gjep, ndërsa subhanallah, për gjenetin e tyre, për jetën në varë, për takimin me Allahun, si o në gjenje me bo sabër me i falë 5 kuna mas, apo spaku me lëmë punën me ardhe me falë gjumon. Andaj sabri parë është, sabri karshi obligimeve të Zoti Gjellewala. Sabri dytë është, sabri ndaj ndaleseve që Allahu t'i ka bo haram. Sa njëri ka paret mave, edhe i ka mundësi me punu pasurim bank, edhe banka me i ofru ofert që me ju formu kamat nëse i lem parët bloku me 2 vjetë. Sa kamat 2.300 euro? A josh kjo njëri unë? Të gjithë joshen. Pse na nuk e bojmë këto? Për shkak se kamata është haram i madhë shkatrues. Allahut i kishpall luft edhe pejgamberit e selam nëse e merë ose e deponon ose e hanë kamatën Allahin arrujtë. Andaj, qka duhet me bëhë sabër? Pse njerëzit e marin kamatën edhe falin gjumat dhe falin namaz? S'kan sabër ndaj parës, nuk mundet me i përbalu. Para me ndonit të ndërrua gjumat, sabërin moral, si të mos këtë zeman, pasha të lumin Allah u bëhë zorë me dalë në qytet, u bëhë zorë me dalë me kry punë,
prej zhveshjeve katastrofale të bijave grave të muslimanëve. Subhanallah. Nuk e di njëri a është plazha ku është, që edhe në plazha është haram, mu zhvesh ashtu. Po çka je të dalë, në qytet je të dalë, mysafir je të shku, shkollë bre je të shku. Çka është kjo veshje kështu me ta gërdit edhe mësimin, edhe shkollën. Jusufi a.s. këtë djali të pashëm, i dishëm, i heshëm, që s'man me më bota që ka pas bukuri, që ka pas Jusufi a.s. U konën me sperdeve. Dera mshel, s'ka pas bab gëngat, non s'ka pas, ku që s'ka pas? Fika lëve të konën, më palatin e mbretit, i kanë ofru gruja mbretit për prostitucion. E ka pas këtë lirin. Pse s'ka po Jusufi a.s. për shkak sabri që ka pas? Shka ka thonë? Kale me edhe Allah, Allah i mrujt muhe me i përli këtë durt. Aja ka thonë, pse? Së kur kush je i heshëm, po më pëlqen shumë, po du më knash me ty, kur kush të përna qef? Innehu rabbi, ahsen e me thuaj, innehu la ju flihu valimun. Thë tërë du të me marë mu për zotit tem, me zga dorën me prek haram. Me të puth, tërë për muhe, du me marë nga Allah, se Allah im ka bua shumë të mira, ka ndëru me islam, innehu la ju flihut valimun, pak me më shku menja me të prek, e le më bëbu diçka ma shumë, më ka plon denimi Allah, se unë e buna zulumqar, e Allah u ishfaro zulumqar, sa njeri, ka dështu në këtë pik, i thot njeri, mos u vetë më femër, mos shkon vend publiku ka shumë femra, a ka hoqë, unë e më mi fort, unë e s'koj mi këshyr, për shnet për shkoj, kur vjen valla rash, po në mëllë qira, me afru barutin me naft, a dhezet, qysh nuk dhezet, ta ka ndalu aj që e din, qka ka mashtë dhe qka ka femra, aj e din që zbon, më zhvesh, zbon më utubu bashk, se o shër edhe o shdëm, andaj, ti si je Jusuf a.s. asun e s'jom, ti si je pejgamber, asun s'jom, pse pe teston vetën me gjera që dështon, pasaj ki me ku ka than jetën, hup grun, hup fëmija, hup familjen, e hup karakterin, moralin, ftyrën, kreti hup, për shka për 5 minuta. Kush a isha e që të ndalë, sa bre, ndaj harameve që Allahu i ka bo haram. Edhe treta është, as-sabru ala maqdarillah, sabri në caktimet e Allahu subhanu wa ta'ala. Allahu ta ka caktu, më u largu pi filan punës. Allahu ta ka caktu me deke vladi. Allahu ta ka caktu me u da pi burit. Allahu ta ka caktu me u smu me filan smunjen. Këto s'jon na që vendosmi, jon caktimet e Allahut azza wa jall. Për të arsye pejgamberi sa i ka thonë Abdullah ibn Mesudit, irdi bima qasam Allahu lek, se te i se iden, wa se te kun e gënë nes. Allahu akber. Pajtohu, ma atë që ta ka caktu Allahu azza wa jall, keme qenë njëri maj pasur në botë, maj lumëtur, edhe keme pas jetë hareqme edhe me begatit të nuk pa numër ta. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall gjithmonë ju ka drejtu pejgamberit e sallallahu alajhi wasallam, fasbir, keme sabare ulul azmi minar rusul. Bon sabër që shkam bo pejgamberit e zgjedhur e Allahut para teje, për shembull, Ejubi alajhi wasallam të ndëruar xhamat, ka pas pasuni të madhe, pejgamberi i Zotit, e vlatë shumë, veti heshëm, grune bukur, krejt familjar që i ka pas në gjakje, e ngate, kejt i ka njërë për rukolla, një farformë në kumë pa blok i ki, se pare pol, njëzë do të mas pare së ngasin, hargjoj pare dhe shefa din për mas, edhe esperoj Allahi, krejt pasurinja ju shduk e ju bitë e sinan, esperoj Allahi, krejt djem të diqen, esperoj Allahi, ja qoj një smujt likurës, sa që kanë arë transmitime që edhe insekte ka pas likur. Gruja vetë ngrata, lypë ndim të familjarë të burrit, s'kem mundësi. Kur kusë ja qeli derën, kur usë mu. Sa ke pasanik, ja theshin gjamët, s'ka pas gjamët atëre, po vjen shpreje. Ja theshin derën, edhe papushët ja vishin, pse pare ka, i shkoshin për mas. Si ka interesu, a ka mira se ka mirë, pare ka. Që shbojnë sot njerëzit mas pare live. Edhe dyta është kur usprovuje Jubi Esram të ndëruar gjemohat familjari maj afor se ka qilë derën asi ka trokit. Një ditë për dytëve dyta afor më të e Jubi të Esram u banën 18 i smutin grati. Sprov
edhe than, hadhe veç shkojmë që qilë me dirën se sa ka pas pare, ne ka ndimu shumë me asinë. Ta shi smut, le që s'ka me hongër, me në ndimu pa për vetë s'ka me hongër. Hajtë shkojmë që abojmë një vizit formale, ndërgjegja s'kuna le. Dy të afrëm të jubit e zëmë shkumë me qilë dirën. Ama se ato gratë e këqia. Hinën mrenda, i ngratë e jubit e zëmë 18 vjeti smut, pa pa kur dhili me sy. U gëzu, edhe ata me në se mi a qoj dirëtin, ki mu shnosh, bon sabër, kështu me allë, pa hiri, se të grotë e këqia fillu më shushit. Edhe i thënë, ku e kamar e ki grujën, me sapa, e komitë ku ka shku, ki smut, a e ka thi qafën dikon. Që kjo fjallë, i dhim të nëzemër e jubit, a.s. ma shumë se 18 vjetë smuj që i ka pas në likurën e trupit e ti. Me se marë mi a shno zemërën, fillon që ka me ishti dyshime. Kur shkun këta dhe gjalla njerës, e jubit a.s. si qika, si ketë njerëzit, me të prekën derë, është diçka e madhe. Edhe filloi shejtani me i bu vezvese. I shoj durt, Rabbi enni meseni dhurru anta arhamur rahimin. O Zot, më ka kaplu e keqja, tas mo s'po mujsha me përballu problemin psiqik. Smujen që e pa ata 18 vjet, o Zot, bona sabër, që kjo po më rëndon. Edhe u betua jubi që ka me ra me 80 shkop, me 100 shkopi grunë vet. Për shkak se smujti me e përballu fjallën e familjarëve të vetë, shumë e rëndë, 18 vjetë, smuj, pa, pe bëj sabër, ama që kjo ku ka shumë e rëndë, fjalla, vret ma shumë se sa plume i shtot populli. Si të qoftë, ndodhi që ka ndodhi, i tha Allahu Azogjel e jubit e zemë, që ka pëtë mundon? Enni mesenje shejtanu binis bin wadhe, binus bin wadhe. Thoto Zot, kejti buna sabër, ama që ka vezvese që tash ka hi loj shejtani, me mbo vezvese, ku ka shumë e rëndë, dhe dënimi madhë për mu se sa smuje që e kom gjithë. Allahu Azza wa Jalla thot inna wajadnahu sabira, thot na e gjetëm e jubin a.s. sabër le, ni'me l'abd, sa robi mirë, 18 vjetë ka bo sabër, inna hu awab, gjithmonë sa që ka pas nevoj ka bo doa. Atër Allahu Azza wa Jalla para se marë gruja vetë pi qytetit se ka dal me kërku riskon për burin, i tha jubit a.s. urkut birijlik, mshoj tokës me kom. Thot hedhe mugteselum beridun u shërab. Thot dhe ky, ku i mshove tokës, do të qele një burim. Thot nga ki uj iftoft. Thot pi freskou edhe largoje në gjetsin e smungjës trupin ton. Edhe laju me ket uj që të kthehet bukuria që ki pas para 18 vjetve, para se me të ka plus muja. Edhe gruja vetë kër u këthin shpi, kura po ket burë në kom, i heshëm, era parfym, thot më fal, ku që jeti thot që kënjë shpiteme, ku e kom burin e smut, thot oj gruni jo me jubi a.s. Qysh? Thot unë e jo me jubi a.s. thot sot di kom bo 18 vjet që jo në koni smut, i thashe ja Allah, kom probleme, kom cytje shetanit psichike, ma lërgo këtë dert, edhe Allahu ma boni ka bul dohen që e bona. Pse ka ardhë kjo gjendje? Për shkak se 18 vjet i ka bo i smut, kur s'ka kukat? Kur s'u anku të njerëzit? Kur s'ka thonë o Zot, që kam gjeti? Mirë po, dy fjale ka rëndu. Fjale a parë është, kur shkoj gruja me kërku risk, së këtë dëtiru, në qytet, për burën e vetë ushim, familjarët ma statë ma dhjetë në vendëse me këshilu, erdhen edhe e kalën fitilin që të të popullë e lishun dëshime, edhe e dyta, inditi të dalë për derës, se i smuti nuk full shumë, ka dhim të amat që të popullë e ndin shumë. Goja si përnona ma veshë i aktivizohet. Të dalë për derës, fjala dy thanë, ku me di që ka bo këtë që Allahi ja faroj këtë familjen, ja upi pasurin edhe 18 vjetë është krevet. Mentaliteti e njerëzve është i tillë, po shka du të me bo, du të me bo sabër, që mos me ra në depresion, mos me shkatru veten edhe familjen. Andaj o Zoti unë, në bëm për atyre që bojnë sabër, qoftë ndaj urdhëreseve tua, qoftë ndaj ndaleseve tua, qoftë apo ndaj gjërave që ti i ke caktu për neve. Andaj boni sabër, sa Allahu ka thënë, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu azza wa jall sabrlit i shpërblen me shpërblen madhështor, gjigant pa caktuar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum fima qultu wa ma sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
قال الله عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة